Ka dy lajme nga projekt buxheti vitit 2021. Ka një lajm të keq dhe një lajm të mirë. Lajmi i keq është se buxheti i paraqitur është një mashtrim elektoral dhe një përpjekje për të vjedhur deri në minutën e fundit në largim. Ndërkohë që lajmi i mirë është se ky është buxheti i fundit i kryeministrit në ikje. Tregusit e siguruar nga vetë qeveria pohojnë se vendi është në rënje ekonomike prej 6.1%, por sipas të dhënave të Bankës Botërore dhe FMN-s, kjo shkon deri në 9%. Konsumi i qytetarëve është në rënje me 7.5%, ndërkohë që investimet totale në vend kanë rënë me rreth 13%, duke treguar ngërçjen e madh që ka ekonomia shqiptare. Ka vetëm një tregues, i cili është në rritje, është borxhi. Borxhi ka arritur në shifrën rekord të 97%. Merret borxh për të paguar faturat korruptive të koncesioneve, merret borxh për të shlyer tenderat me çmime të fryra të rrugëve, që qeveritarët kanë mundësi të vjedhin. Merret borxh për rroga, merret borxh për pensione, sepse kjo qeveri as nuk di dhe as nuk e do mirëqenien e qytetarëve. Buxheti i fundit i Edi Ramës konfirmon politikën e tij 8-vjeçare kundër interesit publik në shërbim të oligarkëve të klientelës së tij. Prioritet madhor për qeverinë janë pagesat për koncesione që vjedhin shqiptarët dhe çojnë taksat e tyre në parajsa fiskale. Ky është buxheti mafjes së plerave, që do të vazhdoj të paguhet qindra miliona lek për incinerator që nuk ekzistojnë. Buxheti nuk ofron as më shumë investime në infrastrukturë, as më shumë buxhet në arsim, as më shumë investime në arsim dhe as më shumë investime në bujqësi. Ky është një buxhet mashtrimi që synon që të fshehë dhe gjendjen reale dhe të mjerueshme në cilën ndodhen financat publike. Ky buxhet me buxhetin e koncesioneve, i cili këtë vit shkon në shifrën e paprecedent të 120 milion euro, ashtu si shfaqet edhe në tabelën që ndodhet këtu në ekranin mbas meje, është dëmi më i madh që i bëhet ekonomisë shqiptare nga një anë, por nga ana tjetër tregon dhe politikën e tij që dhën ikje nuk ndryshon. Fatura koncesionesh dhe PPP-sh të fryra dhe vetëm një qëllim, për t'i dhënë para klientëve në oborrin e tij dhe oligarkëve. Jemi me fat se të paktën është buxheti i fundit i Edi Ramës.